Mosha sa vjen e rritet tek Modrić, por mbetet numri 1 për jo vetëm për Kroacinë, por në fushën e lojës për dyja skuadrat, mund të them. Është shumë e vërtet, unë do ta theksoja, por më që ma bëre pyetjen është për të vlerësuar dhe unë mendoj që në futboll nuk ka mosh, por ka prezencë në fushë, sepse çdo lojtar nuk e shkruan moshën në fanell, por e tregon atë në fushë dhe një nga elementet dhe të veçantë, siç është edhe Modrić, është një lojtar i rangut botror, mendoj, një lider, siç e tha edhe Ditmari, i cili dit të menaxhoj dhe dit të udhëheq një skuadër si Kroacia, dhe këtu është për të marrë shembull që ne duhet të heqim barierat e moshës, por duhet të shikojmë se si sillet lojtarin në fushë. Është unikal, ka marrë përsipër jo vetëm Kroacinë, por mendoj ka marrë dhe Realin e Madridit, është një lojtar me të vërtetë që po kalon limitet, dhe mendoj që është vepruar mirë me Kroacinë, po kalon një fazë tranzicioni Kroacia, sepse po ndryshon brezat, pra po rindërton një skuadër që të ketë suksese siç e kishte në 2018-ën. Jam dakord me Ditmarin që mendoj që nuk ka shumë shkëlqim Kroacia, por rinovon skuadrën dhe po e përgatit për vitet e ardhshme. Kjo në fakt do të